Nga lojrat e fatit të investimet strategjike, koncesionet, tenderet publik, markat trektare apo taksa mbi pasurit e paluqme, janë këto disa nga nismat ligjore në drejtim të ekonomisë të mbartura nga 2023 e që pritet të miratohen këtë vit. Me gjithë diskutimet e shtrira në disa javë, deputetet e mashurhancës nuk arritën të binin dakord brenda 365 ditve të lëna pas nëse duhet ndryshuar ligji aktual për bastet sportive apo duhet një i ri. Socialistët e Rion Brache dhe Eduard Shalsi propozuar një liqë të ri, kërkes kjo që duket se nuk gjenë tërsisht dhe akordësin e Ministrisë Financave dhe Ekonomisë. Lojrat e fatit, unë mendoj që ka pasur diskutimet shëndechme në komision nga sirtarët e kuvendit pritet të dalë brenda muajt edhe propozimi që shtyn për të tretin vit me radh investimet strategjike, ligjë të cilit i përfundoj efekti më 31 djetor. Pas rëzimit të propozimeve të deputetes demokrate Jorida Tabaku, ligjëvënzve pritet t'ju vijen për para në seansat e ardshme parlamentare edhe nismat ligjore të propozuara nga qeveria për koncesionet dhe tenderet publik. Investime strategikën dhe një time ka një e, e, propozim deputetin në parlament për të bërë disa ndryshime. Jo me ka i gjurgjensë, për votim pritet të kalojnë edhe nismat e tjera ligjore të cilat kanë kaluar fazën e konsultimit publik, si markat trektare apo taksa mbi pasurite patundshme. Veç nismave të mbartur anga viti shkuar, deputetve pritet ju parashtrohen për diskutime e më pas votim edhe disa projekt ligjet të tjera. Brenda këti muaj pritet të shqyrtohen propozimet për ndryshime në ligjin e turizmit, drafti i ri i sigurimit të detyrueshëm nga tërmetet, apo shqitblerja e pronave me një ullje 1% për shdo një vit vjetër të apartamenteve. Për një ndërtes me mosh më të vjetër, për gjdo vit vjetërsie, do të zbritet shmimi references me 1%. Në bashkëpunim e bankën botrore duke u bazuar edhe të rekomandimet e fondit monetar në dërkomtar, Ministria e Financave dhe Ekonomis pritet të depozitoj sa afërmi në parlament edhe një bazë të religjore për skemën e pensioneve.